nacionale e ndërvotën e sikur. Në studio kam ftuar një mik të veçantë, Sokol Murata, kryetari i shoqatës personave me ndërtim të sigurisë kryesore të Shqipërisë. Është një njeri i cili ka bërë shumë sa është propozuar në parlamentin e Vlerë. Për më shumë, unë do të sjelloj në këtë intervistë që kam organizuar me të, i shoqëruar nga Dea Kaplani, më shumë e Dea. Nëse mërë dhe zëtë Sokol. Faleminderit për ftesën. Dhe më realizohë që nga shqipërisë. Unë kam parë të gjatë intervistën, në kam bërë përshqipje, dhe nuk kam kuptuar në fillim se çiçë shoqata të personave të ndërtuara në qytet kryesore, pastaj nuk kam parë edhe tek eksplorer tek shkenca, jam bindur se çfarë ndodh me këtë Shqipëri. Çish ke shoqata si të në Shqipëri? Ju falenderoj për emisionin dhe për ftesën e parë. Kjo nisëm është një nisëm personale për të përdëmtimin e shtetit kryesore, të cilën kam 17 vjet që punoj. Po dua të them që me rrëzimin e regjimit komunist në vitin 91, si shumë shoqata të tjera u themelua dhe shoqata e personave parapsikik dhe terapsikik me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë. Ku filloi puna, shoqata është një këto shoqata janë jo fitimprushte, jo qeveritare, diskutohet. Dhe në vitin, në 5 gusht të vitit 1907, më pësoj një aksident të rënd me dëmtim të shtyllës kryesore, ku ndryshoj gjithë shka për një moment. Dhe unë mësova që pjesën tjetër të jetës do të kaloja në këtë karike me rota. Po atëre ka qenë një problem i madh, sepse nuk ishte shumë kujdes, nuk ishte asgjë dhe unë u detyrova, u interesova, mora informacion dhe me një herë në vitin 99 të beloj shoqat në prabigit dhe legat herë, ku filloj me ligjet me drejtat që më të akonde. Atëherë unë nuk përfitoj asgjë, bilese dhe shëndet ishte shumë i rëndë, sepse një dëmtim i shtyllës kryesore në vetë vete si edhe një handikap të rëndë dhe problemet janë psikologjike, fizike dhe sociale. Sa persona kemi në Shqipëri, se ti ke bërë një evidente një kështu, që li ka dëmëtuar në shtyllë kryesore nga aksidentet e kështu? Me listat e Ministrisë Shëndetësisë, nga informacioni që kam marrë, janë 1800 veta me dëmtim të shtyllës kryesore në Shqipëri. 1800. Të cilët përfshi, sepse shoqata jonë trajton traumatik dhe jo traumatik. Me dëmtim të shtyllës kryesore për shkak të aksidenteve, por dhe sëmundje të rënda profesionale fizike që i trajton kjo shoqatë. Shoqata e personave me dëmtim të shtyllës kryesore u themelua në datën 17 qershor në 2016. Nuk ishte një rastësi, por mbas shumë vite shpun, sepse unë e lidh gjithçka edhe me historikun. Në vitin 2000, unë vi nga Fieri në Tiranë dhe i bashkohem shoqatës paraplegike të Tiranës dhe fillojmë, i kërkojmë statusin qeverisë. Statusi paraplegiku të miratuar nga parlamentin në datën 20 qershor 2000. Statusi ishte 22 nene dhe ne kërkonim nga shteti mbështetje kolektive. Po dhe qendrën kombëtare të riabilitimit, që është diçka që nuk mund të funksionojë shoqëria pa këtë qendër, shumë disiplinëshe. Disa gjëra u bën, pagesa, por jo nuk u morën masa në aspektin e integrues. Atëherë nuk kishte as strategji. Sot kemi strategji, kemi planin kombëtar të veprimit dhe jemi në një rrugë të mbarë. Është bërë gjithë ajo punë. Shëndeti po më shkonte rënd në vitin 2001. Dhe ne s'po bënim gjë. Në korrik të vitit 2001 kërkoj shtrej politikë në Danimarkë, në gjendje shumë të rëndë shëndetësore, dhe ati e ngre çështjen e Shqipërisë dhe u thash autoritetëve, Shqipëria është vend i bashkë që di do të rishë, por nuk u jep drejt politikanëve që mos punojnë me të drejta dhe këtyre kësaj kategorie. Dhe unë aty mora mbështetje, autoritetet daneze më çuan urgjent brenda 8 muajsh në qendrën kombëtare të riabilitimit
Dhe aty e mora vete. Duke par eksperiencën, duke u lidhur me shoqatat atje, me organizata ndërkombëtare, ata e dëgjuan zërin tim, unë kisha dëshirë të bëja diçka për Shqipërinë, megjithse ata e shihnin që unë s'mendoja shumë për vete, dhe e vlerësuan këtë, edhe më dhanë mbështetje. Unë kthehem në vitin 2003, me gjithë mbështetjen e tyre, dhe fitoj direkt negociatat me Ministrinë e Shëndetësisë në Tiranë, në vitin 2004. Ku u arrit një marrëveshje me Ministrin Leonard Solis. I cili për ishtë të vërtet, është nga njerëzit që ka bërë më shumë për të gjithë këtë kategori njerëzit, jo edhe për juve, por edhe për të sëmur të kategorive tjera. Po, është njëri pozitiv. Është njëri pozitiv dhe a i në shkrujti një shkres interesi, dërguar shoqatës ndërkombëtare të shkollës kryesore, i referohesh nga mbledhja që bëm me mua. Ne atëre kishim themeluar një shoqatë, shoqata e personë me traumë në shkollën kryesore. Po çfarë ndodh? Nuk dua të zgjate në një vend ku mungojnë qendra të kombëtare të riabilitimit, si qendra shumë disiplinëshe, që ofrojnë shërbim. Punët praktika bëhen. Punët në shoqata nuk shkojnë mirë. Çfarë ndodh? Për shembull Danimark. Trajtimi bëhet akut kërë dhe çdo sëmundje profesionale ose dëmtimi shtytës kryesore kapet në fazën kjeveshtare të dëmtimit. Dhe aty futesh, rehabilitohesh, edukohesh dhe shtapi shumë disiplinësh të drejton drejt synimeve çfarë do të bësh. Sistemi t'jep karrike, dyshek, aty bën dhe kursin e makinave, me tjallë t'i del nga qëndra plotësisht i integruar dhe gjatë, sepse një dëmtim i rëndë i shtuës kërizore zgjatë në rehabilitim 3 muaj, 6 muaj dhe njëzit për të tetraplegji këta rëndë. Dhe kur del nga qëndra, ti del me një dosjet male dhe kur shkon në komunë, komunë atë nga bërë gati banesën me hyrjet posaqme, me gjitha, gjerat, edhe bilet dhe jetë pavarru. Se dhe qërë ndodhë? Ndodhë një invaliditet e Shqipëri dhe gjithë bara i bje familje. Jam mira familje të shkatruara, edhe njerës që përgjue në Shqipëri. Pra ndaj kjo ka qenë një kaos nga ana ime dhe qëta ndodhë i pastaj? Erdi shkresa interesit dhe të vitin 2006, bashkë me shoqatën ndërkombëtare të shkollës kryesore, bëjmë seminarin e parë formal, multidisciplinar, në Ministrinë e Shëndetësisë. Ku erdhën mjekë nga gjithë Shqipëria, fizioterapistë, ergoterapistë, doktorë, të përzije, dhe trajnuam stafin. Ky ishte një fillim i mbarë. Më vonë, që mos të zgjatëm, i kemi dorëzuar Ministrisë së Shëndetësisë, zotit Angel Tavo, projektin për qendrën ndërkombëtare të rehabilitimit. Ai një mjekësim i mirë, po. Për të kategorinë njerëzish, për të vërtetë. Po. Edhe ai projekti u pranua. Qendra kombëtare do bëhet me 35 shtretër, jo larg nga spitali Ndër Tereza. Është dhënë një tuvall nga ministri Beqaj, 1 kilometër afër spitalit universitar Ndër Tereza. Dhe gjithçka ka rrjedhur normal. Deri tek themelimi i shoqatës, sepse unë do filloj në projekte, ligji e ka që çdo JF duhet të kaloj një vit, pastaj të filloj projekte me donatorë të mëdhenj. Unë më qeshor mbush një vit, dhe po e mira është sepse donatorët e mëdhenj do ikin nga Shqipëria. Donatorët si që janë Sorosi, apo USAID, apo të gjitha. Dhe Komiteti Europian do jetë donatori më i madh për shoqërinë civile në Shqipëri. Taksa operon në Shqipëri prej shumë vitesh. Në Shqi, pa bu! Për Shqiprin, për asistencë teknike. Dhe tani, shoqata jonë, në bashkëpunim me takso, kemi krijuar rrjetin e shoqatave të pacientëve. Pacientët duhet të trajtohen në mënyrë të veçantë dhe të kenë një cilësi të jetë të mirë. Shumë. Pacient me dëmtim shtyrës kryqëzore, pacient me diabet, hemofilik, talasemik, kancer, disa shoqata që promovojnë cilësinë e jetës. Dhe jemi në asistencën e takso,
Në fund majhëshor ne shkojmë në Serbi të gjithë, shikojmë modelin serb dhe lidhim gjërat. Ndërkohë, unë isha në një kongres shumë të rëndësishëm në Sloveni, nga Federata Europiane e Shtyrës Kryqëzore dhe antarësova Shqipërinë në këtë federatë. Federata Europiane e Shtyrës Kryqëzore lindi u themelua si një projekt ombrell për të mbështetur vendet antare të Bashkimit Evropian dhe vendet që duan të antarësojnë Bashkimin Evropian që dhe këto të arrinë standardet. Dhe me anë të kësaj organizate, shoqata jonë do aplikojë për fonde evropiane. Edhe për ndërtimin e qendrës kombëtare të riabilitimit. Sepse e ka shumë të qartë edhe tani kemi dhe ambasadorin e shoqatës kombëtare të shkollës kryqëzore për Shqipërinë. Është doktor Sergio Aito, ka drejtuar për 25 vjet qendrën kombëtare të riabilitimit në Firenze, ka rrezik të Toskana dhe unë punoj me të. Duke qenë se u antarësuam në Federatën Evropiane Shtyrës Kryqëzore, do bëjmë projekte të përbashkëta për të ndërtuar qendrën. Qendra, të ndërtuar një qendrë e tillë do 20 milion euro. Pa diskutim se edhe reforma ndrejtësi, vetimi, në fjalë, shkojmë drejt, unë e besoj, që të bëjmë shtetë në Shqipëri. Shtetin e së drejtës. Që të jepi çdo lloj kategorie të drejtat e tyre, dhe të integrohen, sepse një shoqëri me një popullat të integruar është një shoqëri e zhvilluar. Tani njerëzit besojnë në politikë, zhgënjehen dhe prapë zhgënjehen. U premtuan çuditëra para se të vinte në pushtet kjo qeveri. Edhe mbasjerin në pushtet u premtuan në 2013. Kjo është një kategori shumë për mendimin e ndjeshme, duhet të jetë për çdo qytetar, edhe duhet të ketë vëmendjen e saj, si nga qeveria, si nga çdo njeri që mund të ketë mundësi për ti. Në ato agora që bëhet çfarë dëgjoj. Kishit një ata persona në çit kryzu? Po, dhe kishim. Ata shprehen shqetësime, sa vështirë është të jetosh në vendin ton pa ndihmat, pa gjyret. Domethënë shteti nuk është se ka vëmendje shumë. Po. Dhe në shteti. Nuk e di si janë këto mbulimet nga shteti dhe ndima. Se ti dhe në Danimark, s'ke nevoj, i do dja. Po, unë kam pa një dokumentar, s'ka në të vëstea për një shqiptar në Amerikë, s'ke nevoj për asgjë, se përse ishin, a i të kalkuluar, ta lecon e një. Për ne, to, jemi një proces të pandalëshëm dhe unë kam punuar fort të pak në 10 bjesharin e fundit. Kemi planin kontor të veprimit, 2015-2020. Që ka të bëjë me nivelin lokal, pushtetit lokal. Janë darë 60 një bashki në gjithë vendin. Dhe këto bashki ka marë teritore më të mëdhaja, të cilat dhe zhvillojnë resurset e vetën të ardhmen dhe pasurin ekonomike. Për shembull, projekti TAP që kalon, ka dhe aspektin social, impaktin social. Ne kemi kontaktuar me TAP-in, si rrjet i shoqatë dhe pacientëve, dhe TAP-i ka dy rrethe në administrim, në si fillim, Fierin dhe Dibrën. Dhe ne, me këto, me projektin TAP të tubacionit gazit, do filloj me projekte me këto dyre. Por, qëllimi im si shoqat, si fillim është, të filloj antarësimi. Sepse e bëjti qartë nuk ka të drejta pa organizim. Një shoqëri organizuar, një shtet organizuar, të mirë organizuar, si që Shqipëria, dhe një politikë të mirë organizuar, duhet dhe një shoqëri e mirë organizuar. Njerëzit kanë frikë antarësia, sepse shoqatat kanë krijuar një pak negativ për njerëzit, me një fjallë. Edhe unë jam treguar shumë i zgjuar në këtë aspekt, sepse kam bajtur si kauzë dhe tani, po i korë frytet punës time.
sepse fundi-fundit unë nuk ka asnjëherë nuk kam bërë llogari parande. Te njeriu ka rëndësi suksesi. Kariera. Në kuptimin e fjalës një dikush më karrierist. Jo më zotë jo. Kariera është punë dhe ngritje me detyrë. Unë në këtë emision i lutem të gjithë paraplegjikëve të trafikut në ndihmë të qytetit kryesor dhe ato me ndihmë të rënë profesionale, që të bëjnë pjesë e kësaj shoqatës, të fillojnë të vinë të ndarësohen, familjet e tyre duhet të ndërgjegjësohen, sepse nëse një invalid nuk ka mundësi që të vijë të ndjeki, një familjar i cili është asistenti i tij që merr lekët nga shteti, duhet të vijë dhe ta përfaqësojë këtë person. Unë shumë shpejt do filloj me projekte për antarësimin në nivel kombëtar. Ka të duar një dyret një hëmë i cili i cili bëndë një parti një antarësuar atë e dirama bërë një sistem mundur të stoj dhe jasim me do të pëse të stojnë të partit edhe kur janë të mërësit dhe janë të vëqon interesa ka të qarta për të njës që kam stojnë pëse të stojnë. Po në base, ose, për të përfaqësuar interesa nuk është dëmës dosh në të formosh parti. Qërë do të bëjmë, do të bëjmë institucion ose parti? Më mirë institucion, së sa parti? Shoqat. Shoqat, e institucion. Absolutisht. Kuta në botë, dhe ja ka një fenomen të tjilë, që e para një në këtë vetë, në kur gjithdo njëri të jetë një firë, në këtë vetë një do të këtë paraplegjik, ose njëri me aftës kuzuar, dhe e dyta, të gjitha vajzat, të gjitha gratë, bëjnë nga një orë punë në talën për të qëllet e mështim të sëndim të këtyre. Qëllë e kërëson të kulturën në Shqipëri? Po mi, ne në mund krasën e në mund është mund të zhulluar. Jo, në mund të zhulluar, ku do, dhe në mund të rëthnesh. Pra, e kam ide këtu që shëqirja jo nështë humanitare dhe apë? Êshtë humanitare, po në base duhen edhe shëta në gjithë nga shtjeti nga qeveria që ti... Pse nuk gjithë barë familjes? Nuk e di, nuk kam përgjigje, po për mendimin tim është shumë e dhimbshme edhe për ato familje që kanë domethënë këtë ndodhje. Sepse po ta shikosh ata bëjnë olimpiadën, para drejtë me karroca, me njerëz me karroca. Ambasadori amerikan kanë bërë çka bëjnë aktivitet. Po. Shikoj, dua të ndalem çik tek pse nuk funksionon tek partitë. Po. Të shtyp partia persona me aftësi kufizuara. Çfarë do lloj gjëje që të jetë në trupin e njeriu? Kërë pëson i dëmë tim? A përmë e shimë në nga këtë? Unë flasë që juristë në Mirfield, sepse jam diplomuar në master në fakultetin e drejtësisë në Universitetin e Tiranës. Kërë pëson një aksident, një dorë, një këmë, aty unë bërë një pjesë trupët. Dhe personi kalon depresion për kodë gjatë. Dhe në qëmë se nuk ndërrujet, nga një staf multidisciplinari, që këj person të reintegrohet jetë, personi e kalon e kalon shumë keq edhe nga stresi, depresioni dhe truri shkatërohet. Unë shikoj që njerëzit janë mirë, pafsit kufizuar dhe stresi. Kene probleme që të të jesh mirë dhe të bësh keq. Përsti mua më ka ndodhë diçka nga zotit. Unë jam mirë dhe shumë njerëz të bërë që i jam mirë, më përë dhizë, bëmë të nëtë. Po më rëzë të shumë në bërë jetë. Dhe të mbaroj, të lutem, edhe në qëpëse nuk ka një qendër multidisciplinare që të trajtojsh me psikolog, me psikiatr, me fizioterapist, ergoterapist, ti nuk e merë do të vetën. Vërtet ka pak kosto, po duke u integruar personi, do bëj dhe një jetë kavarur, dhe do kontribuaj në shtetë. Unë jam me punësimin, jo me kempe. Në Ameriku në e të sigur që kujtoj që atë firë, në 8 veta një 7 vetë normal dhe 25 kemi në. 25 kemi në. Se ne sigurimi në një vëndi pasu. Por unë e di që gjitha vëndet e botë se kanë zhidhë në mërë pusim. Po të veshtë në Greqi, gjithë për rritë për atë gjitha ato që se nga zonë, gjitha ata që sesin bëqet, ato që sesin këto, edhe në ishu, edhe në ishu në vesh, gjitha ata që sesin këto, gjitha këtë nga lirike, janë persona me në këto bënde eksiston trajnimi shumë disiplinës dhe trajnoha njerëzit. Nuk mund punësosh një të sëmur. E këtëm, nuk mund të punësosh një të sëmur që nuk kam marrë këtë trajtim. Që më ndani marrë për vete, të do punti, po, mi e përshik atë dosjen që ke dalë nga qendra kontarë e rehabilitimi. Ta dhe shikon edhe dje direkt e integruar ashtë. Nuk hëndot. Këtu, unë e kam dosjen dhe këtu
Nuk e bimë, nuk e pranoj. E gëtëm, nuk ka probleme. U të tua që kemi një, që i ku dhe nga nuk ka populli, bërë një aktë, morë një si në kryetar atje, nga të verbi, të apo nga këta. Ose nga të shme kjo? A i ka bërë, unë e përgjëzoj, Zotin Nikli Dozani, kam dakuar disa herë, i kam bërë shkresa dhe për kauzën time, a i ka bërë komandimet, biles në kone e Risjes Berisha, pavarësisht politikës së egrë, po unë jam i knaqur për tia, sepse... Absolutisht, sepse i dërgon një mesaj, një mail dhe aji në kohë të nëzirte këshiltarët e vetë dhe ti bisedoje dhe u morën gjitha të asysh. Në të avojë shumë 4 vjetë e ashme. Të kjeveri. Kështë dhe simbolisht dhe piktorë, surrealist. Jo, shiko, të them të drejtën, unë i kam dërguar dhe mesaje pa fund dhe i më gathën e ore, këndruar adres, mërzo drejtë. Ti jo vetëm kryeministri që je, po je kryetar i Këshillit Kombëtar për personat me kufizuara. U kriva një qendër e madhe. Unë bëj mend që në bëra një mbledhje, kur drejtoja qendrën rehabilitim për të gjithë, e hapëm si OJF, që shteti të bënte një qendër, ta bënte, dhe bën një mbledhje Këshilli i ligjeve në Kuvend për mjekësinë. Aty merr një pjesë me Leonard Solis, të gjitha doktorët e mëdhenj të rritan shëllë, dhe aty u redaktorë që Shqipëria do vetëm një qëndër të centralizuar rehabilitimi shtetërore. Dhe drafi ju dërgua kryeministrit, dhe kryeministri dhe okej, tha, më mirë se Sokol Morale nuk e bën njeri këtë punë. Unë kam pas probleme, jo i këti se e bëj mund, po që ndodhë? Kur isha më tani mardhëm, autoritetet atje shpenzuan 1 milion euro për mua investuan. Të është nuk vjen këtu të dikti së këllë se bëjt në e këpon. Po së mund të edhe një investim poshtë dhe e qaj të akon. Do një të bëndi të shkotë, keni së këllin të janë. Dërgëm të arës. Qështë të kjo qëllë në Damjan? Si? Është një qëllë në Damjan të shmërtuar. Pëse në funksionën? Po nuk funksionën, se që duhen fonde. Duhen fonde. Nëse nuk funksionën qëndra kontare të rehabilitimit, nuk funksionojnë qëndrat e tjera të bëga, se kur të veja di? Me du lafe, qaj që kjo parlament të gjerë? Shiko, unë prej shumë kohës jam i angazhuar në shoqërin civile, në shdo kaos, në kazo artilerave. Kauza e karburantit. Kauza e karburantit, kauza e cilësis, unë ka makinëve. Unë i kishpesh jashtë. Për të shkosh në Kosovë të të marrësh naftën 90 centë dhe të vishë në Qipri të marrësh 110, të marrësh 2 euro në kja blenda, apo 100.100 lek. E dhe cilësia shkatrim, ne kemi mjetër. E shikoj vetës, njëtë me kërën gjithë, për e zonë në zberisë, njëtë me kërën gjithë. Ta në i shtërën dofë, mirë të jetë bëmë për gjithë këtë ligë. Po është rësa sociale që kanë nevoj për gjithë. Ti të gjithë atë që ma jetë mua me pensioni, ma merë të kaburantit. E dhe me taks tjetër, qarë do... Dhe, qarë do të bëjmë me këtë kategorinë? Ose ju të imë, si kënë ide, ose si do të cilë e Shqyria Shqiptare? Shqyria Shqiptare, për mëndimë tim, duhet tjetë shumë ma afert me këtë kategori, të ndimoj të... Si që janë këtë që the, jashtë, që një orë në ditë të kalojnë të këtoj qëndra, po në fillim duhet ndërtojt qëndra, normalisht, se tu... Pa ndërtojt qëndra, s'ka asë të dhenjesht. Ku do shkosh, të... A kjo është kryesore, a kështu që... Qeveria duhet i vendosi pak... Njërë, qeveria, por janë... Edhe ne, edhe shëgjëria është... Po mirë, zëtria po thujtë që janë di duhet merë në fondë në gjithë. Po të Edirama duhet bëndë në indesim ose të bëllë me juve, se Cameronën në nga parë që... Ku ishte kërë minister, i anglisë losën, këse ka kategori për treguar që ashtu, ose kërë bëjnë fushata, të gjithë. Për e fushatë, ka kërë fokë një një një? Nuk kam akoma në një... Në një sinjal, në një lajmë. Që ta bëjnë fushata, bëjnë ndeshje kërëtejnë? Bilës, që fa ndodhi, sepse mua më nga ngellë në mëndje, kur më ndohë hafësia kërëvizuar në 30. 2013 në bazë gjellive, sepse hafësia kërëvizuar në Shqipëri është një termombrellë, që përfshim të gjithë kategorit e hafësia kërëvizuar. Dhe më ndohën të 15 kaqi, po nuk ishë aty, patkejsisht, dhe kërëministri thaj që do bëjmë, jemi në vetë qëndër vëmëdare dhe rehabilitimit. Unë gritë një aktivisti shëgjëri civile, Zotë Jerion Kristo, tha, alo, së po, tha, kërëministri Shqipëris pletë për projektin të dhe ti si aty, tha, ti dhjët ishe për kratë, tha, edhe për bërë invalidë, dhe se
Si ka me thjeve, bëm një mision të vëskan. Eri dhe një drejtorës nga ministria, edhe shpjegova situatën. Në i fjallë dhe shikoj, jë nuk më ka shumë qëtë. Ndërkohë, që fam do të shumë e rëndësishme të temë. Se ka dara i edhe... Kër e rëndi tonë i bjerë... Ka të të rrindje për... Ka tem të unë bashkulloj me sistemin britanik. Kër e rëndi tonë i bjerë, bilesa ju pagua si këshiltar për gjithë shka. Dhe e fa qeverisë edhe ministri Beke. Zotë dhe tha, më shikoni o një fërshë qata, shikoni individ, tha. Do një dhe, merëni me individ, ka individ, ka uzist, që ju mund t'i meni mënd atyre dhe bëni diçka. Po kjo nuk rezultoj, këta e fundosin. E shpesit nga këtë gjurë. E rëpëton individin. Nuk e kam me që të bëj me i fjallë. Por, janë vrejtje edhe shëqërore që të bëhen më të mirë politikanët. Dhe të kund të ke kujdes të premtimet. Sepse populli nuk të falë. Populli atje ti e brejtore, e gjenjeve... Të gjithë të socialistëve, dhe aksonstudje për nëmë dhe... Ja, unë do i takoj të gjithë në fushat, do i takoj dhe zotin Lulë Basha. Marveshjen që u bë politike e kjua ishtë një sukses, dakor, ka plot spektik, ka plot skeptik. Por që gjdo gje që bëhet në dëmirë të platarë. Në të diskusin, të dhjën me Sekol Murata, një këtë person, kretaj së qatës, së personë me dërnëtuar në studiën provizore, që janë rrët 1.100 në Shqipëri, ku dëmënja e qeverisë duhet të këtë e përgjëna, si do të të zhjeri. Dhe janë të falderojnë që të këtë në studio. Ti e një i ardhme a Partisë Demokratike, urojmë që të bësh një misionare se në shenë golemi. Të falderojnë që të shenë. Të nërërë të shkësë, të falderojnë të nërërë.